Mirë, jemi rikthyer tashmë në studio, pikërisht për të folur për një temë e cila besoj intereson të gjithëve. Jemi shpesh si popull, një popull i cili kërkon alternativa dhe që ka një mungesë besueshmërie përgjithsisht për sa i përket mjekësisë konvencionale ose përgjithsisht teorive të cilat janë servirura si të mirëqenë. Ne jemi popull dyshues. Dhe kur vjen puna tek alternativat, jemi gjithmonë mendje hapur dhe gjithmonë të gatshëm të dëgjojmë se çfarë ofrohet. Pikërisht sot do të flasim për një alternativë mjekësore, për mjekësinë e cila bazohet tek bimët, tek forca që kanë bimët medicinale për të shëruar sëmundje ndryshme. Pikërisht për të folur për këtë çështje, për këtë temë kemi të ftuar në studio një zotëri të cilin Viola na solli me shumë dëshirë. Zoti Irfan Gjeci, herbalist. Mirëmëngjes, mirëseardhje. Jemi tashmë në sezonin e dimrit dhe bashkë me të vinë edhe virozat e stinës. Cilat janë avantazhet e mjekësisë bimore, nëse do ta përmendim kështu, kundrejt asaj konvencionale. Ta nisim nga këtu diskutimin. Duke ditur se për herë viruset janë pranë nesh, por në stinën e dimrit ato fillojnë bën pak më të komplikuara për shëndetin e njerëzve, njëkohësisht dhe ne vim nga një pandemi e madhe, e cila ka përkeqësuar shëndetin e çdo kujt, si të atyre që kanë bërë vaksina, po dhe atyre që s'kanë bërë vaksina. Dhe kështu na duhet kujdes më i madh, që do të thotë, në qoftë se deri dje kemi qenë larg çajrave dhe larg bimve, sot duhet të afrohemi pak më shumë dhe të në qoftë se do të ketë mundësi për shumë njerëz, ata mund ta zënë gjithë ditën, mos të pinë ujë fare, le të pinë çajra. Të ndryshme. A mund ta zëvendësojmë? Po. Është e mundur, problemi i parë është pjesa e psikologjisë së njerëzve, të cilët duhet që ta pranojnë që ndikimi i bimëve është shumë i madh në shëndetin e tonë dhe kjo bën që ne të përmirësojmë shëndetin. Thjesht po marr një rast dje mas dite ose në darkë, një zonjë, e cila kishte probleme dhe kishte gati një javë, nuk ka përdijesh dot, përcillesht, ishte e lodhur, madje frymarrjen e kishte të rënduar. Thjesht sa po erdhi, nuk pyeta shumë, mora pak vaj dafine, e përzjeva me një vaj tjetër, i dhash një procion të vogël, ta shpije këtë, një aromaterapi të shpejt, për 5 minuta u habit, ka qenë letë pas ka qenë? Nuk është e letë. Është e letë për ne që e dim, ndërsa për ata që nuk e din, duhet të jenë pak më të vëmendshëm dhe të përqafojmë pak më shumë pjesën e mjekësisë alternative dhe herbalizmin, kuptohet çajrat. Pra, në këtë stin është një stin e cila gjithmonë ka qenë e tillë me viruse, por në këtë rast shëndeti i të gjithëve është pak më i rënduar dhe imuniteti është pak më i dobësuar. Ok, për ta përforcuar pak imunitetin pikërisht në këtë periudhë, çfarë duhet marrim për t'i parandaluar këtë sëmundje? Parandalimi i këtyre sëmundjeve është forcimi i imunitetit, ose sjellja e imunitetit në një fazë që trupi të jetë i fuqishëm të përballoj të gjitha llojet e problemeve, virusave, dhe e para kryesorja është që ne duhet të ruhemi pak nga ftohti. E para. Po, pra. Po. Ana e keqe jonë është se ne nuk kemi më ato ngrofje që kemi pasur përpara me oxhak ose me soba, këto po i kemi pak më të ndryshe, po dhe kjo përsëri është një anë pozitive, se nuk janë ato tymrat ndotjet mrena në ambjente të shtëpisë dhe kemi kondicionerin. Por duhet jemi pak, të rrim pak më ngrohtë. Gjatë daljes jashtë duhet kemi shallin që ta përdorim. Do thuash dhe kjo? Po. Edhe shalli. Duhet të mbrohesh, sepse me fjalë ajri i ftohtë në fjalë. Është hapi i parë për të parandaluar. Po, normal. Edhe luhatit e temperaturave mendoj se janë pak probleme. Kemi këto kondicioner makinë, kondicioner në shtëpi, kondicioner në zyrë, ndërkohë dalim jashtë është ftohtë. Të jemi të sinqertë, të gjithë llojet e kondicionerëve që kemi kudo kanë muaj ose vite që punojnë. Dhe ato mbartin ato plurat e veta dhe normal që neve na japin që t'i thithim. Prandaj dhe shmangja me fjalë përballë kondicionerëve është një diçka e mirë. Atëherë do të theksojmë se çaji i sherebelës në këtë rast është një çaj shumë i mirë që rrit imunitetin. Por kështu, bashkëshoqërimi i tij me limon, duke përdorur edhe limonin, vitamin C. Vitamin C, nëse do të konsumojmë 2-3 kokra limoni në ditë, do të jetë shumë mirë përsëri, për arsye se rrit imunitetin ton, duke ditur se në këtë kohë ne kemi disa probleme. Problemet tona kryesore të organizmit ton janë se
qarkullimi i gjakut fillon me fjalë nga dalsohet në fazën e dimrit dhe entë gjakut njëkohësisht fillojnë dhe ato të kontraktohen. Atëherë ne duhet që të punojmë në këtë pjesë që të përdorim edhe çajin e murrizit për ata që janë me probleme kardiake e të tjera të enëve të gjakut për arsye se pse tonifikon pak enët e gjakut dhe kuptohet lulja e murrizit ose fruti i murrizit është një nga ata frutat se tani po kalojmë ke pjesa që ata që mund të kenë probleme është një bim e cila i jep mundësinë e madhe ke të gjithë ata që janë të prekur nga smundjet e zemrës për të forcuar enët e gjakut dhe muret e zemrës. Interesant. Dhe gjitha këto, kujdesi i vazhdueshëm patjetër në arrit imunitetin. Është një imunitet i rritur, por në këtë rast kuptohet se entë gjakut duhet të jenë pak më të zhbllokuara tani. Doktor, recetën e dhan, po sa herë në ditë sa duhet pin çaj murrizi ose çaj murrizi mund të pin afërsisht 2 deri në 3 lugë murriz kogër, të cilët nëse ata e coptojnë, duhet edhe ta zgjen me 3 goda ujë, dhe kështu që do të jetë i mrekullueshëm. Doktor, ka një kulturë në Shqipëri që në momentin e parë që na dhëm pak koka, apo ndjejmë ndonjë acarim të fytit, marrim suplemente shqetësuese në farmaci. Si mund t'i zëvendësojmë këto? Çfarë shkakton këtë përdorimi pa kriter? Je sakt. Atëherë, ne nuk do të bëjmë ndonjë distancim nga kjo gjë, kush e ka bindjen, është normale, le të shkojë ta marrin atë, por mos e nënvlerësoj bimët. Pra, duhet që me do e mos, ne duhet në këtë kohë të përdoret çaj i sherebelës. Por njëkohësisht, në fjalë, ka dhe komplikacione të ndryshme për shembull. Njerëzit mund të preken nga infeksionet urinare. Kështu që çaji trëndafilit e egër do të jetë i mrekullueshëm, mund të preken pak nga problemet e veshkave. Dhe kështu që do të jetë shumë i mirë edhe mullaga e egër. Dhe rrënjët e mullagës janë më të mirat të cilat ndikojnë. Për veshkat? Po, po, po. Për pastrimin e infeksioneve urinare, po themi, për po, ndikojnë shumë. Po mirë, doktor, jam kurios, nëse dikush është tjetër gjë parandalimi dhe është tjetër gjë diagnostikimi pastaj me një infekcion të caktuar. Sa po e tham pak më parë. A është në gjendje ta luftoj një përzierje bimore, po themi një infekcion të caktuar të veshkave në rastin konkret? Është e mundur, por ne nuk jemi shumë ke përzierjet e shumta, ne jemi të marim disa çajra, por gjysmë ore larg njëra nga tjetra. Pra 30 minuta larg njëra nga tjetra. Për arsye se disa veprojnë, por edhe disa përzierje janë shumë të mira, se si për shembull nëse do të marim për shembull trëndafilin e egër, do të shtojmë pak kanell, pak karafil, është këto janë shumë të mira. Por njëkohësisht këtu preken dhe shumë njerëz nga pjesa me fjalë e mushkrive dhe nga pjesa e moskapërcimit dhe kjo do të ndikojë në shëndetin e tyre shumë. Prandaj duhet të përdorë dhe propolis i bletës, vitamina C e theksojmë në formë pluhuri, që mos të ketë medjet e tjera mbushje placebo, element lidhës dhe kalcifikus. Dhe njëkohësisht duhet të theksojmë që të gjithë ata personat të cilët kanë fëmijë të vegjël ose njerëz të bllokuar shumë, nëse gjejnë mundësinë, edhe qumshi i gomaricës është një nga të mrekullit, e cila liron në mënyrë shumë të shpejtë. Është miliona vjet i përdorur, kuptohet me fjalë, dhe ne pavarësisht se jemi të vakt në informacion, nuk e kemi informacionin e dur, por duke theksuar me fjalë se në rastin e pandemive të mëdha, një ndër në rastin e shqytave, grykve, ku nuk kam pasur mundësi të bëhet një diçka dhe nga mjekësia zyrtare, qumshi i gomaricës ka bërë një mrekulli. Pra, për ata që do të jenë në gjendje shëndetësore të keqe, duhet patjetër të merret qumshi i gomaricës për të trajtuar. Normal që sasirët janë të kufizuara në të gjithë vendin se pak jemi ne të cilët mbajmë nga një fermë të vogël për të ndihmuar njerëzit, por njëkohësisht është e mundur ta gjejnë. Është e mundur lehtësisht ta gjejnë atë. Po, nuk duhet ndërlecuar. Theksojmë se edhe gjethet e dafinës janë shumë të mira, të cilat ndikojnë shumë në shëndetin. Pra, edhe në rastin e pandemive, po në këtë rastin e gripit që nuk simptomat i ka të njëjta me Covidin, kryesisht me temperaturë, bllokime të tjera, njëkohësisht jep dhe pak panik, kështu që duhet patjetër të përdorim edhe çajin e dafinës, po njëkohësisht dhe vajin esencial ose vajin e dafinës që mund të jetë i holluar pak me vaj ulliri ose me diçka tjetër, mund të marrim 10 pika, 15 pika, 3-4 herë në ditë me një vaj tjetër i cili ndaj bllokon. Ju si figurë mjekësore që vini në kontakt shumë me disa njerëz në këtë periudhë, mendoni se Covidi është aktiv në këtë moment, është gjallë?
dhe rrezikon? Sigurisht ai është, po është në një formë të ka marr trajtat e gripit tash. Ka marr trajtën e gripit, mund të jetë pak më i zbutur, por është më i komplikuar, për arsye se na prek me simptoma të ndryshme dhe ne nuk dim se kujt ja vëm. E kemi ftofje, e kemi grip, është virus, apo është COVID, por të gjitha këto na detyrojnë që ne të kemi mundësi të tregojmë një kujdes më të madh për shëndetin tonë. Okay. Të bim medicinale funksionon njësoj edhe nëse kemi grip, edhe nëse kemi një viroz, apo jemi, jemi një nga vendet ku studimet e bëra të paktën për çajin e malit. Gjermanët thonë, është një çaj i cili rritet në malet e Ilirisë, ai çaj përdoret nga të gjithë njerëzit, si nga plejt dhe nga fëmit, dhe përdoret në çdo stin të vitit, ai është çaj i maleve të Ilirisë. Pra kemi një çaj të mrekullueshëm që nëse do ta pim atë, ne do të ndihemi shumë mirë. Pra, nëse do t'i kthemi pak pjesës mbas edhe të mos pasjes, po njëkohësisht dhe të mbrojtjes, para vitit 90, në çdo familje që ndronte tenxherja e çajit të malit aty. E vërtetë, jo vetëm përpara viteve 90, po të paktën në familjen time ka vijuar për një kohë shumë të gjatë. Doktor, që të mund të rrisim imunitetin ton dhe të mund t'i parandalojmë virozat e stinës, duhet të kemi një shëndet të mirë, një organizëm që funksionon si duhet. Ndaj, në pyetjen e radhës dua në fakt të kuptoj se si mund të rrisim performancën e organeve të trupit ton përmes mjekësisë alternative. Çfarë mund të përdorim për zemrën, për shembull, apo për peshkat? Fare thjesht, së pari, për të rritur performancën e organizmit të trupit ton dhe të organeve tona, së pari ne duhet të kemi pak një kujdes në ushqyerjen tonë. E fillojmë direkt këtu, për arsye se ne mund të bëjmë gjithçka, por në qoftë se do keq ushqemi, në këtë rast do kemi pak kujdes ke pjesa e ne theksojmë ke ushqimet e përpunuara, një dhe ke qumshi, djathi, sallami, mishi, pjete gazuara, buka e bardhë, makarona, ato duhet t'i eliminojmë pak. Po themi, ato të cilat nuk janë organike, dhe ato që nuk janë të sigurta për nesër. Nuk po themi një zog pule që është zog fshati. Po. Se edhe si që kemi theksuar që në fshat një pul, një zog do një vit të bëhet 1 kg, ndërsa pulari për 28 ditë bëhet 2 kg. Kuptohet, me fjalë që është rritje e shpejtë. Dhe nuk ka të gjitha ato vlerat që do të kenë. Atëherë në këtë rast ne do të theksojmë për shkakun në rast që ne na duhet të distancohemi nga disa ushqime. Kuptohet, vendin e këtyre do t'a zënë disa çajra, disa bim të ndryshme, disa fruta, disa perime të ndryshme të stinës të cilët janë. Por kryesisht duhet të theksojmë për shkakun në rastin e sëmundjeve të zemrës, kur kemi edhe njerëz të cilët janë me probleme me zemrën. Kuptohet, këta duhet të kenë kujdes se e kanë një dietë të tyre ushqimore, por unë do të theksoja që nëse ata do të përdorin të paktën 3 kokra limoni në ditë, do të njëkohësisht ata mund të grimcojnë dhe lëvorën e tyre të përdorin, do të ishte një gjë shumë e mirë. Por kryesisht ke sëmundjet e zemrës, do të theksoja çajin e murrizit. Edhe te zemra. Po, po, murrizi është i mrekullueshëm sa që ne kemi theksuar dhe diku tjetër kur edhe kur njerëzit janë me dështim të zemrës, ajo jep një mundësi që forcon. Si reagon? Forcon murat të zemrës. Për shembull, po marrim një rast, një fëmijë rreth 13 vjeçar në Amerikë, i quhesh sot është doktor Schulz ai. Ishte me dështim të zemrës, dhe aty në spital shumë veta ndronin jetë dhe disa herë dhe ky mbulon dhe kokën e meshin për ta çuar në morgë, me fillon dhe thoshte jam gjallë, dhe në një moment kur dëgjon disa doktor, thonë çfarë do bëjmë me këtë, tha, po ndrojnë jetë disa që janë tha, më letë se ky, tha, jo ky që është më rënd. Atëherë ky u arratis nga spitali dhe shkoi në fshat ke gjyshja. Gjyshja tha, unë kam marrë të vdes këtu. I thotë, pse? Po atje të gjithë vdisnin, thotë, nga problemet e dështimit të zemrës. Ndërsa unë kam ardhur këtu se kam frikë atje, i thotë dëgjoj, i thotë gjyshja, unë do të përgatis një eliksir që stërgjyshja ime ja përgatis të gjyshes së vetë kur ajo ishte e ligështuar. Dhe filloj duke i përgatitur çajin me lulin e murrizit, me kokrat e murrizit, tinkturat të ndryshme me këto. Dhe përfundimisht, pas një vit e gjysë, dy vjetësh, ky djalë ishte shëndoshë mirë. Shkon në spital dhe takon doktorin, pikërisht atë që e kishte. Dhe i thot, unë jam nipi, shfryzoj emrin e dikujt, i këti personi, dhe ju kujdeset për gjyshin tim shumë, po aji nuk ja hodhi dot. Por dua të bëj një pyetje, thot, me qenë se jam këtu, mund të bëj një kontrol? Po si, i thot, bërë një kontrol, thot, që e ke vërtet, thot, ke zemë në një djaloshi, adolishent sportist, falim derit, i thot, një pyetje tjetër mund të bëj? Po, këtu zura miqësi me një Schulz,
Shulce, një djalë që quhet Shulc. Çka ka ndodhur me atë? Sigurisht do ketë ndryruar jetë, i thot doktori. I thot, doktor, mund të bëhet një pyetje tjetër, po pse i vrisni njerëzit? Pse nuk i tregoni që ata që janë me dështim zemre, murrizi mund të i shpëtojë jetën? Shulce jam unë, thot. Pra, kemi neglijencë, duhet të theksojmë dhe. Duhet... A ka edhe një mosbesim sa i përket mjekësisë alternative? Vrulli i punës, me fjell, i cili pamundësit, streset të cilat janë në ditët e soqme, në të gjithë njerëzit, kuptohet, për shumë arsye, nuk po i cekim anën ekonomike, mundësit e tjera, bëjnë që njerëzit të jenë të fokusuar pak më shumë ke ekonomia, se sa ke shëndeti tyre. Dhe kujtohen për shëndetin, në momentin kur i ka ndodhur diçka që nuk ka kthim pas, aty duhet vepruar shumë shpejt. Pra, kemi neglijencë, është e vërtet kjo, por në qovë se do të ishim të reguar pak më të kujdeshëm, ne kemi gjyshit e stërgjyshit tanë, kush ka qenë jetuar në fshat, ka parë që ato përdorëshin gjithçka. Dhe në këtë rast, kemi shumë të dhëna, që nga të gjithë personat të cilët kanë pasur jetëgjatësi të lartë dhe kanë përdorë çajin e hithrës, hithra. Po, hithra, ka rezultuar se ka pasur një shëndet shumë të mirë dhe kanë jetuar mbi 85-90 vjeç edhe më shumë, ata që kanë përdorur përdit hithrën si çaj, pra përdoreni hithrën se është shumë i mirë, por është në luftën kundër sëmundjeve të zemrës dhe pastron enë të gjakut. Çfarë duhet kemi parasysh në përgatitjen e këtyre çajrave? Pra, po marrim rastin e hithrës, a ka nevojë për një përgatitje paraprake, për një proces që duhet ta ndjek përpara se të përdoret si çaj? Po, tani është e koha që ne kemi hithër të freskët, mund të përdoret dhe hithra e freskët, mund të merret, mund të lihet 5 minuta në ujë, e shplajmë, dhe kështu që në qoftë se ajo përdoret me një paldoreza që të hiqen gjethet, dhe dikush mund edhe ta gatuaj, ta zjej, i merr çajin e lëng dhe pjesën tjetër e gatuan kryesisht. Por njëkohësisht dhe hithra e cila është e thatë, kuptohet, në qofë se kanë kushte, mund të ta bluajnë hithrën dhe ta marrin me mas të rregullt. Dhe kështu që mund të marrin 2 deri në 3 lugë gjelle hithre, ta zihen 3 minuta të paktën në 1 litër ujë, dhe kanë ditë për ta pirë gjatë ditës. Pra nuk do pinë ujë, por do pinë këtë. Mund të shtrojnë dhe limonin, dhe kështu do jenë të mbrojtur nga të gjitha sëmundjet kardiovaskulare. Gjithmonë pa sheqer, doktor. Kemi theksuar dhe sheqeri armik. Gjermania ka 70 vjet i lufton thotë vajse skreps thotë kancer i bardhë. Absolutisht. Dhe, mund të hedhim çik mjalt për shembull? Mjaltin po, mund ta përdorim. Mund ta përdorim. Mirë është jemi të sigurt që është mjalt i mirë, megjithatë është i mirë prapë. Më mirë se sheqeri, domethënë mjalt. Është një okay, tham për zemër, për insuficiencë pra të zemrës, kur zemra nuk është e fortë, çaj murizi. Teksojmë dhe vitaminën C në formë pluri, mund të thotë në farmaci, formë pluri. Një suplement. Nëse e gjej në farmaci, po kryesisht jashtë shtetit gjen edhe në markete, kuptohet, vitamina C në formë pluri, është e mirë të përdoren 2 deri në 3 lugë çaj, doza të larta të moderuara, jo doza. Por kuptohet gjithmonë në ujë të ftohtë ose në lëngje frutoj me temperaturën e ambientit. Okej. Okej, për sa i përket zemrës thatë çaj murizit, gjithashtu hithrat e thata ose hithrat e zjera që në cila janë thata apo të njoma janë shumë pozitive në total besoj për organizmin, janë shumë pasur me hekur, me sadi, me magnez, me minerale. Po, ato kanë të gjitha elementet me fjell minerale e hekur. Po për hipertensionin? Kryesisht me fjell, në këto rastet e hipertensionit ndikon prapë dhe kryesisht edhe vitaminat se ndikon shumë, por do të kemi parasysh që bari bletës do të jetë shumë i mirë. Levandoja, do të pari bletës dhe levando janë pa. Mira për hipertension. Po, janë të mira, njëkohësisht ato eliminojnë edhe streset dhe problemet e tjera në organizëm. Janë të mira tipish natën? Pas ditës në darkë mund të pijen, për arsye ato japin një qetësi dhe ndihmojnë edhe në gjumë. E ti kërkojmë të gjitha tani, meqense kemi doktorin këtu e pyesim për të gjitha. Po për pagjumësim, doktor, këta që vuajnë. Për pagjumësim do të theksoj me fjalë përsëri me fjalë Livando ja është e mbrekullueshme, nëse të bëhet një aromaterapi, shumë mirë, do të jetë edhe me vajin esencial të livandos, kuptohet, do të jetë vaj esencial, mund të merret edhe 2 pika në gjuhë, mund të hiten edhe 2 pika në një filxhan me ujë të ngrohtë, i merret aromë dhe të pihet, por mund të lëmë të 2 pika. Është këshill me shumë vlerë sepse ne dim që sot gjithmonë më shumë. 2 pika mund të hedhim nikosisht kejosteku 2 pika. Hedhim të jashtë aromaterapia, është interesante shumë. Dhe duke fjetë
duke fjetur me fjell, kuptot, ke dhe aromën e cila me të hap me fjell, gjithmonë me fjell, pjesën e, e mushkrive dhe njëkosisht na çliron dhe nga pjesa e problemeve të stresit, për arsye sepse ajo bën një, një disfektim në hapsirën sy, hund, vesh, goj, dhe njëkosisht avulli saj, ajri, na godet pak e truri dhe na çliron pak na neurotransmetusut. Dhe kjo bën me fjell që ne të ndihemi pak më mirë, të jemi pak më të gjallëruar. Kështu që le të heqim dorë nga gjitha medikamentet që përdoren por, për theksojmë dhe një diçka tjetër. Pra ata që kanë paqëmbësi të rregull, do të ishte mirë sikur të merrshin të paktën 3-5 gjethe limoni dhe ato të zgjeshin në 300 gram ujë. Gjethe dhe pemës? Po, gjethe limoni. Thjesht fare. Cili është efekti tyre, doktor? Efekti tyre është se këto, me fjell, këto kanë një diçka se na çlirojnë shumë organizmin, na japin pak mundësi, me fjell, që ne të, të zgjohemi nga jo gjendja e rëndë që jemi dhe nga një stres dhe këto na afrojnë gjumin më afër. Por kuptohet tani aroma e tyre është të ndikuar nëse ato grimcohen ose coptohen, por e mira të mira është të jetë portokalli i egër, është një lloj portokalli i egër që është më e mira, por limoni përsëri afrohet të zvendësoj diçka. Okay. Doktor, ne po i marrim me radhë dhe po i themi gjitha se çfarë mund të bëjmë. Për veshkat për shembull, çfarë do ishte mirë të përdornim? Duhet ta paguajmë në fund. Po po. U bë konsult. Atëre, për veshkat, gjithmonë duhet kuptojmë pjesën e ushqyerjes që duhet të heqim dorë nga djathi, nga këto pjesë të tjera që janë kriprat e tepërta, por duhet të theksojmë se rrënjët e mullagës janë shumë të mira, na ndihmojnë shumë. Shënoj këto ti Viola. I kam shënuar, po patjetër intervistën do ta kemi edhe. Na heqin dhe dhimbjet. Gjethet e dellit janë gjithashtu, por nuk do të përjashtojmë edhe çajrat e tjerë, siç është çaj alpin. Çaj alpin është një çaj i mrekullueshëm i cili është për ankthin, stresin, panikun, për ftofjen, për infeksionet urinare, por njëkohësisht dhe për veshkat është shumë i mirë, por ka një të veçantë sepse ai është dhe për pjesën e njerëzve të cilët janë autik për arsye se ai nxjerr metalet e rënda nga trupi jashtë. Pra është një çaj i kompletuar, duhet të theksoj. Kur, por në këtë rast, kur thoni tek autizmi nxjerr metalet e rënda, në një lloj forme duket sikur fajsoni metalet e rënda për autizmin. Do të thënë, është vaksinimi për shembull një arsye. Po, okay, autizmi dihet me fjalë se të paktën me fjalë në 95% të rasteve të cilën na afruar njerëz kanë treguar për fëmijët e tyre thill pas vaksinës ka ndodhur problemi. Ju i sugjeroni njerëzit të bëjnë vaksinë? Në këtë rast. Cili është qëndrimi juaj? Qëndrimi im ke pjesa e vaksinave është nuk i rekomandoj. Asun. Nuk i rekomandoj. Për arsye me fjalë se ka një diçka. Nëse do të ishim me fjalë në një situatë tjetër, që vaksinat do të, për rastin e fëmijëve, duhet të them, do të ishin të ndara. Pas një analize të fëmijës sa e ka mërkurin, do të bëjmë vaksinë, atëherë do të ishim në rregull. Për arsye se dikush e ka në dozë të lartë, nëna mund të ketë ngrënë peshk shumë edhe normal. A, okay, dhe, pra ndikoga niveli mërkurit, shkaku i autizmit prej vaksinave është drejt për drejt i lidhur me mërkurin? Normal, deformon ADN-ën. Kuptohet. Dhe në këtë rast nëse do të ishte për shembull, një person e ka nivelin normal. Nuk i bëhet një fëmije. Dikush ka nevojë për pak, bëhet një katërt. Prandaj thonë që gratë sa zana nuk duhet të abuzojnë me peshk ose me fruta detit. Niveli mërkurit. Ose e kanë të detyrueshme me mërkurin. Jo, e kanë të detyrueshme vaksinimin e fëmijëve dhe në këtë rast në fjalë ajo nëse ka konsumuar shumë peshk, atëherë normal me fjalë që ka mërkur shumë fëmija. Sa më shumë mjekësi po shoh doktor, aq më shumë po shikoj që një pjesë e mirë e mjekëve janë kundër vaksinimit të fëmijëve. Në fakt, autizmi është 50 fishuar në vitet e fundit. Është produkt. Po mund të jetë edhe për shkak të ndotjes mbase të në tërësi të asaj që ham, ambientit që rrim. Është e vërtet shumë. Janë gjitha bashkë. Të gjitha ambientet tona janë të ndotura për arsye se ne po ham ushqime të vdekura. Po thithim ajër toksik. Po mirë, si ta pastrojmë ne mërkurin? Ka ndonjë çaj të pim, po pim ujë të vdekur. Po po, janë dakord, dakord. Pra është një formulë që nuk është e gjallë. Pra ne jemi të gjallë dhe po ham gjëra të vdekura. Nëse kur thoni ujë i vdekur, do të thoni që është një ujë që ka qëndruar për shumë kohë në një në një en apo po thoni që nuk e marrim direkt ujin prej frutave? Ne nuk e marrim ujin direkt dhe nga pjesa e frutave, por dhe nga burimi nuk e marrim direkt. Nëse do të jesh ke ujë ftohtë të pelenës, mund të hash
e zëm 1 kg apo 2 kg mish të pjekur dhe nëse do pish ujë atje, pas 1 ore do të jesh përsëri me fjalë i uritur për të ngrënë përsëri. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë se uji është i gjallë. Kjo do të thotë uji ka disa mikroorganizma, të cilët ato deri në kohën e 15 minutave ose 20 minutave, kjo është në varësi të burimit, të sasisë së tyre, ato veprojnë dhe shpërbëjnë ushqimin tonë. Dhe kështu që ne ndihemi, kështu, ne kemi probleme tretjen tani. Dhe problemi tretjes është një problem i cili nuk na ndihmon. Pra, konsumojmë shumë pak dhe ndihemi të fryrë. Kështu që kemi... Ja, çfarë marrim ne si çaj? Se këto janë të pashpangshme, doktor. Këtu jetojmë tani. Atëherë, këtu, në këtë rast, ne kemi një çaj, çajin e njëmi fletëshit që quhet, ose lule gjize është folur më përpara, disa ka dhe sinonimet të tjera bishta miu e këto. Ajo është një çaj i mrekullueshëm i cili është edhe çaj antikancer, por njëkohësisht na bën dhe tretjen e mirë dhe kështu që nuk kemi më të fryrë, nëse do të përdoret ky çaj. Sa e pasur është Shqipëria me bimë medicinale? Është e thjesht për t'i gjendur këto kura natyrale? Bimët medicinale në Shqipëri janë në një nivel shumë të lartë, por problemi është se njerëzit janë larguar nga fshati dhe nuk gjen dot as punëtor që t'i mbledhin, as njerëz nuk tjetri ribari atje dhe ti i thua, "Të lutem, mund më mbledhësh këtë apo këtë bimë?" Pse s'jam shërbëtori jot, unë thot. Pra, është bërë vështirë edhe për të pasur një njerëz kudo. Problemi është që të marrësh një produkt i cili vjen i egër nga natyra. Kjo është problemi më i madh që ta gjesh një bimë. Cilat janë zonat më të pasura me gjithë Shqipëria është. Se jemi teren malor prandaj normal. Gjithë Shqipëria është e pasur, kemi Korçën. Përveç Myzeqes. Korçën, Pogradecit dhe Myzeqja ka shumë ka gramin me fjalë që të bën punë shumë. Ah, okay. Po, ka dhe shumë të tjera, kuptohet. Me është pafundëm fjalë informacioni që ku gjendet bimët është në Shqipëri kemi që nga Vermoshi, po të themi me fjalë, deri në Onispol e kemi të mbushur plot. Sikurse shqiptarët do të theksojmë të merrshin vetëm gjethet e ullirit ti përdorshin. Gjethet e ullirit për? Për shumë smundje. Po për yndyrat e larta. Kjo është gjethet e ullirit për yndyrat e larta. Nëse ne do të marrim 40 gjethe e ulliri, ato nuk do bëjmë teori dhe shkencë të themi ngrofi një këso, pa thaj, pas thaj përdori. Dhe ashtu si të njoma si që janë. Qofse ato i grimcojmë, ato, sigur dhe qofse me një thik, i hedhim në një tenxhere me një litër ujë, i zjejmë për 7-10 minuta, këto gjethet e ullirit do na japin një mundësi që i ndyrnat e gjakut, i ndyrnat në gjak do të regulohen një. Problemi mëlqis, 2, hepatiti A, B, C, do të jetë i kemi larguar. Një sër përfitime edhe nga por, me gjethet e ullirit. Po, edhe diabeti, do të jetë në shifra të kënaqshme. Ne kemi sepse në fakt diabeti vlen të ndalemi këtu sepse po përhapet gjithmonë më shumë në Shqipëri. Kemi provuar në rastin e pandemisë kur kemi pasur shumë të moshuar, të cilët kanë pasur probleme shumë të mbyllaja me yndyrnat, të cilët i kanë shkuar 400-500 dhe pasi i kemi dhënë gjethet e ullirit të grimcuara, i kemi përzier me disa bim tjera me 2-3 lloj, kemi futur edhe stevian, që është si ëmbëlsirës natyral, gjethe. Vjen pak si gjethe ashashit, duket kështu, po ta shofë kështu ka rrezik. Po po, e kam parasysh. Po, ajo është shumë ka qenë hashash, shumë e mrekullur, po. Tani jetojmë në Shqipëri, e kupton? Shkon për ta gjallë me ashashin, po që ka ashash vërtet. Në Angli shkon polici kur i shikon që i kap në makini, thot, kontrol, po, i gjen pak ashash. E paske të mirë, pak mua, thot, nërsa është shqipë, du të shkoj direkt. Bio, është bio. Pra, duhet të them me fjallë, sigurisht, edhe kja ashashi është, do të ishte një qaj i mirë, i mrekullueshëm që ose do të lejojë, si që kam përdojë gjyshe tona, por dozat duhet, dozë të kalojnë në përlinjën farmaceutike. Kupton, të kalojnë në përlinjën. Pra ju jeni pro edhe përdorimi të çajit nga kanabisi. Kemi botuar një artikull në vitin 2014 në gazetën Molla e Shëndetit, ku themi, që kanabisi riparon spermën e dëmtuar nga nikotina duhanit. Pra, me këtë rast, kemi bërë një analogji ku themi që duhani i cili vret pafundësisht jetën e njerëzve, i bën njerëzit të cilë i shkatron, pra mos të bëjnë fëmijë tjera tjera, lejohet dhe stimulohet në të tregtohet. Ndërsa, kjo bim nuk përpunohet që t'i afrohet qytetarve, njerëzve, popullit, në mënyrë të përpunuar, po themi. Sigurisht. Nuk po themi në mënyrat
Po, tradicionale. Tradicionale, ose mënyrat që i përdorin njerëzit. Pra, në bot, kudo që të vesh, ka, e gjen kudo, edhe vajnë e shashit, po gjen edhe për disa të tjerë, ka edhe një duhan, për shembull, i cili mund të jetë i paketuar me një X sasi, por këto janë të kontrolluara. Sigurisht. Pra, nërsa këtu, kërkojnë njerëzit marrin gjërat pa kontroll. Kështu që për të kontrolluar pjellorin, duhet cigaren ta pi me pak hashash që... Jo, ta lëm cigare. Sigurisht, jo për ta kontrolluar, problemi, këtu ishte me fjalë një studimi doktor Burgmeier, i cili kishte bërë studimin e till. Pra, në këtë rast, kur dikush do një shëndet të mirë, do të... Kemi kaluar në gjitha smundjet, doktor, kemi pyetur gati për gjitha smundjet. Planifikon me një lindje, duhet të duhanin... E fundit se na pyet nga regjia, për parandalimin e kancerit ose në rastet e kancerit, cilat janë bimet? Atëherë. Sidomos për parandalimin, se mbase pastaj ne theksuam pak më përpara që kemi shumë lloj bimësh, edhe ke veshkat, do të theksoçka, dhe ke pjesa e mushkrive, po dhe ke kanceri dhe ke mulçia, kemi një pjesë të kërpullave. Janë disa kërpulla, të cilët përdoren, siç janë ganoderma, për shembull cordycepsi. Shitake, majtake, janë një grup kërpullash të cilat bëjnë stopimin e shvillimit të kancerit, kemi marrë rezultatet të shumta në shumë njerëz, por njëkohësisht duhet dhe vaji i fareve të linit të përdoret në doza të paktën 3 herë nga një lugë gjëlle, gjysmore për para se ne të konsumojmë një vakt ushqimor. Dhe kjo do të ndikoj në stopimin e kancerit, dhe zvogullimin e tija. Pra, gjithmonë, një stil jetese do të bëjë të stopohet kancerin, por njëkohësisht theksoj për të gjitha ata që kanë probleme me kancerin, që janë diagnostifikuar tashmë, duhet të përdorin të paktën 4-6 gota lënë karrote. Çdo ditë të shtrydhet të pihet, të paktën 2-3 gota të cilët do të jenë me lëng panxhari të kuq dhe selinon duhet ta përdorin shumë. Por njëkohësisht dhe 20 gram vitamin C pluhur, nuk është sekret dhe nuk mbajmë asgjë për vete, por i themi që ti din, por vetëm vitamina C duhet të jetë vitamin C pluhur e pastër, pa përbërje të tjera, me qëllim që të ndihmoj shumë, për arsye se ajo merr pjesë në 1000 procese metabolike në mbi 1000 në organizmin ton, njëkohësisht bën dhe atë që tepricat dalin jashtë duke krijuar dhe një pak si diare me fjellë. Në qofë se shofin që kemi pak si diare, kur përdojmë vitaminën C, atëherë ne e ullim pak dozën. Pra, e përdojmë vetë, jemi vetë me fjellë mjeshtra. Doktorat e vetës. Doktor, falim dhe ju për gjitha këshillat. Falim dhe juve.